أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falënderimi takon Allahut që kur se shgënjeu atë që ju lut me sinqeritet, e kur nuk trishtohet ai që i kërkon ati. I vetëm është ai më i madhi i përgjigjet lutjes së nevojarit kur është nevojë. I lartësuar është Allahu Zoti që nuk i shpëton pa dëgjuar lutja dhe ankesa e kujdo që i është shkelur e drejta e ti. I lartësuar është Allahu Zoti që dëgjon lutjet dhe përgjigjet me mirësi. Ja Rabbi hadhi dhunubi fil wara kethurat, wa lejse li fil hashri amelun yun gjini, wa kad etejtu ke bit të uhidi jashabuhu, hubbun nëbiji wa hadhel qadru jekfini. O Zotë, këto janë mëkatet e mia sa shumë që në kanë shtuar. E nuk po shohën ma shërë diçka prej veprave të mira për të më shpëtuar. Por dalë para teje me besimin e pastër në zemre me dashurin për profetin tëndë. E kjo, Zot, ka për të mjaftuar. E shhedu e la ilahe illallahu wahdahu la sharikele. Dëshmojmë nga thellësia e zemrës edhe e shpirtit. Se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Gjellëshanuhu Zoti i vërtet. I vetëm në krijim dhe në veprat e ti. I vetëm në emrat dhe cilësit e ti. I vetëm gjithashtu edhe në adhurim Allahu i lartësuari. Thot në Kuranin famlar, wa ma qadarullaha haqqa qadri. Ata kur se si nuk e njohën kur dhe nuk ditën ta vlerësojnë pozitën e Allahu Gjeleshanuhu, pozitën e vërtet dhe realet madhit Zot. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, si që dhe dëshmojmë se i dashur i ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam, ishte robi dhe i dërguar i Allahu Gjeleshanuhu, e dërgoj Zot i më shirë për mbar njëzin. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet, si më i miri njëri, si më i madhi profeta ti, shokve ti, familjes ti, dhe o Zot, falje dhe më shiroj dhe begatoj dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre derin ditën e fundit, amin. Ne të nderuar vlezër dhe motra kemi nevoj për lutje, se cili prej nesh, si individ, ashtu dhe si kolektiv, madje çdo musliman i botës ka nevoj për lutje, madje lutje me përkushtime, me përgjerim deri në maksimumin e mundshëm prej nesh. Ti përgjerohesh Zotit, do të thotë ti lutesh atij me përqendrimin më të madh dhe me përkushtimin më të madh, dhe ti flasësh atij për hallet dhe për nevojat dhe për ato gjëra, për vështirësitë që ke ti dhe për nevojën që ke për Zotin tënd të të ndihmojë dhe të të nxjerrë nga situatat në cilat ndodhesh. A ke halle edhe vështirësi? A ke situata që me të vërtet ke ndjerë ngushtësi? A ke nevoj për shërim? A ke nevoj për begati? A ke nevoj për mirësi? A ke nevoj për suport edhe për mbrojtje? A mendon se gjendja jon dhe e të gjithë muslimanve me të vërtet është e vështirë? A je lutur vllai im edhe motra ime Zotit tënd me përgjerim edhe me përulje që Zotit ta ndryshoj për mirë gjendjen tënde dhe gjendjen e tjerve? Ti dorëzohesh realitetit dhe të biesh pre
e realitetit duke qenë pesimist dhe duke pritur që gjërat ndryshojnë për mirë, kjo nuk sjell asnjë rezultat pozitiv. Por se puna, veprimi, përpjekja dhe lutjet me përgjerim dhe me përkushtim për Allahun xhelaluhu janë ato prej të cilave shpresohet që të ketë ndryshime dhe përmirësim. Si do të ishte gjendja jonë ne si besimtar dhe si musliman, sikur të gjithë ne siç jemi dhe të gjithë muslimanët kudo që janë, të mdhenjë dhe të vegjël, burra dhe gra, fëmijë dhe të moshuar, të pasur dhe të varfër, të dishëm dhe jo, të gjithë i ngrenin duar dhe me përgjerim t'i luteshin me maksimumin e devotshmërisë Zotit tyre Allahu xhelleshanuhu. Kur të të mbyllen të gjitha dyert dhe kur të shohësh që të mençurit dorëzohen nga rrugëzgjidhjet dhe nga zgjidhjet e problemeve, dhe kur të mendosh se errësira ka klaposur, atëherë vllai im drejtoju Zotit tënd me përgjerim dhe me përkushtim. Thot i madhi Zot në Kur'anin famlar: Kul men yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjana min hadhi lanakunanna min ash-shakirin. Thuaj o Muhammed, kush është ai i cili ju ndihmon juve dhe ju shpëton prej errësirave të tokës dhe detit, prej vështirësive dhe halleve në tokë dhe në det, kushdo qofshin ato vështirësi dhe çfarëdo qofshin pra sprovat. Kur juve e lusni Allahun xhelaluhu, haptazi ose fshehtazi, nëse ti o Zot do të na shpëtosh, ne do të të jemi falënderues dhe mirënjohës. Kulillahu yunajjikum minha wa min kulli kerb. Thuaj, Allahu xhelaluhu do t'ju shpëtoj juve jo vetëm prej vështirësisë që po e lusni, por se për çdo vështirësi dhe për çdo hall dhe fatkeqësi tjetër që do t'i luteni atit, e juve përsëri shkoni edhe adhuroni të tjerë përveç Allahu xhelaluhu dhe jeni mos mirënjohës në adhurim. Nëse nuk i lutesh Allahu xhelaluhu me përgjerim para se të të vinë fatkeqësitë dhe vështirësitë, atëherë vllajim dhe motra ime, mos e humb rastin dhe mos e humb mundsinë që ti t'i lutesh Allahu xhelaluhu gjatë kohës që të ka rënë vështirësia dhe fatkeqësia. Nëse nuk je përgatitur përpara dhe nuk je prej atyre të cilët je lut gjatë gjithë kohës, edhe kur ke qenë kohën e mirë dhe të begatis, atëherë mos e humb pra rastin, edhe kur të të bi vështirësia dhe fatkeqësia dhe mos ki turp prej Allahu xhelaluhu, se Zoti kënaqet me lutjet tënda. Sa do të mëdha qofshin hallet edhe fatkeqësitë, sa do e vështirë qoftë rrugëzgjidhja dhe dalja nga situata ku ndodhesh, mos harro se ka një Zot i cili ka në dorë gjithçka. Por drejtoju Allahu xhelaluhu dhe thuaj: Kulillahumma malikal mulk. Thuaj: O Allahu im, o Zoti im, sunduesi i gjithçka, je ti ke në dorë gjithçka. Tu til mulke men të sha u e të nziru l mulke mi men të sha. Ti jep sundimin dhe pozitën ati që do, dhe ti ja heq sundimin dhe pozitën ati që do. U e tu izu men të sha u e tu dhillu men të sha. Ti ja i që i fal krenari dhe i jep krenari dhe ngrenat e që do, dhe ti ja i që ja heq krenarin dhe ullat e që dëshiron ti o Allah. Bie dikel khair, e besoj o Zoti im se ndorën tënde është e gjithë mirësia. Inneke ala kulli shay'in qadir. Me të vërtet o Zot, ti je i plot fuqishëm për gjithçka, çdo gjë është ndorën tënde. Profeti Yunus, paqja e Zotit qoftë me të, megjithse ishte brenda tre errësirave, errësira e natës, errësira e detit se ishte në fund detit dhe errësira e barkut të balenës, megjithatë për asnjë moment nuk e kputi shpresën prej Allahut xhelaluhu, madje na dha edhe neve i madhi Zot dhe na pasqyroi një lutje të madhe në Kur'anin famlar, që sa herë që gjithë secili prej nesh ndodhet në vështirësi dhe në hall, ti lutet Allahu xhelaluhu, e Zoti do t'i japi zgjidhje dhe do t'i japi rrugdalje nga halli dhe nga problemi në cilin ka. Lutë Zotin me përkushtim dhe lutë me besimin dhe sigurinë e madhe se Zoti do të të ndihmoj, sa ai dëgjon dhe është më i madhi bujar Allahu xhelaluhu. Wa dhannuni idhhaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat. Dhe kur ai personi i balenës, pra i peshkut, hiku i mërzitur prej popullit të tij, ka fjalën për Yunusin alayhi salam, hiku i mërzitur prej popullit të tij
dhe në errësirat, në errësirat që ne i përmendëm, pra e thërret Allahu xhelleshanuhu me gjithë shpirt dhe përkushtim dhe me gjithë zemër dhe i thot: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. I thot: O Zot, i vetëm je ti me drejt, vetëm ti e meriton adhurimin. Askush tjetër përveç teje. Larg të metave je ti, O Allah, më i lartësuari, më i plot fuqishmi. E unë jam ai i cili kam bërë padrejtësi vetë vetes time. E kuptoj se bërë një padrejtësi dhe se fatkejësit vinë nga e keqja që ne me durët tona fitojmë. E engjujt e Allahu xhelleshanu, siç transmetohet, i thonë të madhit: Zot, O Zot i ynë, një zë i dëgjuar për ne dhe i njohur për ne ishte zëri i profetit Junus, i cili ngjiste pra lutjet, i çonte lutjet për tek Allahu xhelleshanuhu. Zë i njohur, O Zot, dhe çuditën e engjujt e Allahu xhelleshanuhu që ky zë vinte nga fundi i detit, derisa Allahu xhelleshanuhu i jep rrugëzidhjen dhe thot në Kur'anin famlart: Fastajabna lahu fanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Ne ju përgjigjëm lutjes ti dhe ne ja larguam ati vështirësin dhe trishtimin që kishte. E ne kështu i përgjigjemi dhe i shpëtojmë dhe gjithë besimtarët. Pra nuk është vetëm për Junusin alayhis salam, nuk është vetëm për ata cilët i ka përmendur Zotin Kur'an, po për dhe gjithë besimtarët që me përkushtim dhe me përulje dhe me përgjerim do t'i luten Allahu xhelleshanuhu. Tregon e Bubekri, Zoti qoftë i kënaqur me të, në ditën e Bedrit, thot për para betejes Bedrit, një betej kjo vendimtare që ndau të vërtetën nga e pavërteta dhe ndau rjedhën e historisë, pra dhe rjedhën e besimit. Kur profeti alayhi salatu wassalam thot: hidhte vështrimin tek rreshtat e mosbesimtarve, e mushrikëve të Mekës, të cilët ishin rreshtuar dhe ishin rreshtat gati për betejë, dhe shikon se ishin rreth 1000 vetë, dhe nga ana tjetër pra shikon të besimtarët, të cilët ishin vetëm se rreth 300 vetë. Dhe ai bëhej merak për gjendjen e besimtarve dhe në çadër i lutej Allahu xhelleshanu përpara se të filloj betejë. Aq shumë përgjëroi dhe aq shumë me përkushtim dhe me përulje, derisa thot Ebu Bekri, ngriti durët lart profeti alayhi salatu wassalam dhe i lutet Allahu xhelleshanu, megjithse Zoti ja pat premtu fitoren, dhe i lutet Allahu xhelleshanu derisa i bie gjybja nga krahët dhe thot: O Zoti madh, O Zoti madh, na ndihmo. Nëse nuk do ta ndihmosh këtë grup besimtarësh, atëherë nuk do ta adhurohesh më në tokë. Ky profeti alayhi salatu wassalam, derisa bëhet merak Ebu Bekri radiallahu anhu dhe i thot: Ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, mos u bëj kaq shumë merak se Allahu xhelleshanu do ta mbaj premtimin që të ka dhënë, o i dërguar i Allahut. Me të vërtet, ata cilët i luten Zotit me përgjerim dhe me përulje, i madhi Zot do t'i japi rrugëzidhje dhe pas vështirësis do t'i sjelli lecimin. E lusë Allahu xhelleshanu të na falit, na mshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal'aqibatu lilmuttaqina, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Përveç se në rast fatkeqësie dhe vështirësie, përgjerimi në lutje dhe në adhurime ka qenë pjesë e jetës së profetëve të Allahu xhelleshanu dhe njerëzve të mirë dhe devotshëm, të cilët Zoti i lasi shembull që ne t'i djekim edhe në jetën tonë, nëse duam që të arrijmë kënaqësinë edhe faljen edhe mirësinë e Allahut xhelleshanu sin këtë jetë, ashtu edhe në jetën tjetër. Siç thot profeti alayhi salatu wassalam në një hadith të vërtet, thot Allahu xhelleshanu: Mua më ofroi, më propozoi që tokën pra shkretirën e vendit tim ta kthej në arë, ta kthej në arë pra në pasuri. Tash, O Zoti im, jam më i kënaqur, O Allah, që unë një ditë të ndjehem i ngopur dhe një ditë të ndjehem i uritur për para teje, që kur të ndjehem i uritur, O Zot, unë të kem nevoj për ty dhe të të lutem me ndjenjën e përgjerimit të ndjej përgjerim ndaj teje. Dhe në ditën që ti jemi ngopur, O Zot, unë të të falenderoj ty dhe të ti e mirë njohës të ndjej pra mirë njohje ndaj teje. Një beduin i vjen profetit alayhi salatu wassalam dhe i thot:
ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, më mëso se si të falem natën. E profeti Allahut i thot, nëse ngrihesh natën që të falesh, dhe kjo është nga kohët më të bukura dhe më të preferuara që njeriu të fali namazin na file pra namazet vullnetare, i thot, nëse ngrihesh natën që të falesh, atëherë thot, fale namazin dy rekat e dy rekat. Dhe në fund të çdo dy rekatëve thot, bëjtë shahudin, pra bëjtë hijatin me qëllimin që ti mbyllësh dy rekatët, pra dhe t'japësh selam. E pastaj thot profeti alayhi salatu wassalam, lut ju Allahu xheleshanu duke shfaqur nevojën dhe hallet që ke, trego përgjerim, trego përgjerim dhe nënshtrim, ngri duar drejt qiellit dhe thuaj me zemër, ja Rabbi, ja Rabbi, o Zoti im, o Zoti im. Po të shikosh namazi i eklipsit, të cilin neve na e ka mësuar profeti alayhi salatu wassalam, nuk është gjë tjetër vetëm se një lutje me përgjerim. Namazi i istiskas, namazi në momentin që ka thatësir dhe besimtarët duan shi, atëherë edhe ky është vetëm se një lutje me përgjerim. Madje profeti alayhi salatu wassalam na ka mësuar se kur dilet për istiska, për namazin e shiut, njerëzit pra duhet dalin në formën më të përulur të mundshme dhe t'i luten Zotin me përgjerim, pra maksimumin e mundshëm. Madje edhe dita e Arafatit, dita që besimtarët që ndrojnë në Arafat kur shkojnë pra haxhin, është dita e përgjerimit, në cilën gjatë gjithë ditës besimtarët i luten Allahu xheleshanuhu që Allahu xhelle xhelalu t'i fali dhe t'i mbulojë me mirësinë dhe me begatinë e tij. Përgjerimi është pjesë e jetës dhe duhet jetë e pandarë pra nga jeta e gjithë secilit prej nesh. Dikush e pyeti Imam Ahmedin, dietarin e ditur, dhe i thot, ja imam, o imam, kur do të na përgjigjen lutje tona? Kur do të gjenë përgjigje lutje tona? I thot, në momentin që juve do të luteni me përgjerim, atëherë Allahu Xheleshanu do t'ju përgjigjet lutjeve t'juja. I thot, a mundesh të mashtjellosh edhe pak më tepër që ta kuptoj edhe i çik më tepër, mas qarosh edhe më shumë? I thot, o vllaim, a ke parë një njeri, i thot, i cili është në anijen mes detit me dall, e ania thot mbytet, thot, dhe ky tmerrohet dhe friksohet dhe e gjen veten e tij në përdall, i kapur në një copë dërras, thot, aty thot nfihet perit pra për jetën. E me gjithë frikën edhe me gjithë përgjerimin thërët, o Zot më ndihmo, nëse lutjet tona, thot, do t'jenë, thot, si ky person që i lutet Zotit në këtë moment, pasha Allah, unë nuk ka lutje që kthehet mbrapsh, të gjitha lutjet do t'ju pranohen juve tek Allahu xhelle xhelaluhu. E lust madhin Zot që neve t'na i pranoj lutjet dhe adhurimet tona. Detyra jonë është që ne në lutjet tona, pasi kemi bërë shkaqet edhe arsyet, pasi jemi përpjekur për të mirat e kësaj jete dhe të mirat e jetës tjetër, neve t'i lutemi Allahu xheleshanu me përulje, me përgjerim. E padyshim i madhi Zot premton përgjigje edhe mirësi për ata cilët pra luten Allahu xheleshanu me përgjerim edhe me përulje, me përkushtim. O Zoti ynë, ty të lutemi, na falin këtë ditë xhumaje të begat. O Allahu ynë, o Zoti ynë, ti që dëgjon dhe shikon gjithçka, ti që di atë që fshehim dhe atë që e shfaqim. O Zoti ynë, ti që je më i madhi mëshirues, të lutemi si krijesat e tuja dobta, me plot mëkate dhe të meta, o Zot, na përfshin në mëshirën tënde. Pa dyshim, atë që përfshive në mëshirën dhe në përkujdesjen tënde ynore, ai është i shpëtuari dhe ai është i fituari në këtë jetë dhe në jetën tjetër. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, na ruaj nga çdo e keqe që na kanoset neve në këtë jetë dhe në jetën tjetër. O Allah, ty të lutemi, o Zot, ditën që do të dalim për para teje, o Zot, dalim të falur dhe dalim faqebar dhe të jemi prej atyre cilët do t'ju thuhet, hynin xhenetet e begata me paqe dhe të sigurt. O Zot, na fal, ne fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtaret, dhe o Zot, ty të lutemi, rregulloje gjendjen ton dhe gjendjen e të gjithë muslimanëve kudo që janë. Ti je i plot fuqishëm për gjithçka.
Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.